pazarit po shkonte nga dalë mamadhia, me kecat e saj lozonjare. Po shkonte në librari, të blente tri abetare. I bleu abetaret dhia brigjat, e kecat kërcenin e bonin shamat. Do të bëjmë një A, do të bëjmë një B, lumja si ti nënë të shkecër na ke. Detyra të lehta u vuri një dit dhe shkoj të fjallosej me dit. Kur erdi, i gjeti kecat në gjum. O dembel, po kur qenë keni lodhur kaq shumë? Po ju s'pas keni punuar fare, që bot fletoret me gjitha betare? Me, be, i hëngrën fletoret me gjitha bece.